Shikues të ndëruar, në këto momente do të vijojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren ton Afrovita Hysej për të diskutuar pak mbi situatën që ka në zjarrin që ka rënë në pikën e grumbullimit të mbetjeve. Afrovita, përshëndetje, si paraqitet situata momentalisht atje? Përshëndetje edhe njëherë, në fakt situata ende është jashtë kontrollit, ka pasur tentativa dhe sigurisht të gjitha grupet e punës të përshëndruara në zonën e vend grumbullimit të mbetjeve janë angazhuar e kanë punuar me orë të tëra, mirë po asnjë rezultat deri në momentin që flasim. Sigurisht ka ndikuar era e cila ka shpërndarë edhe mëtej flakët, ndërkohë që është tashmë një hapësirë konsiderueshme e hapësirës së territorit të grupeve të grumbullimit të mbetjeve, cila është përfshirë tashmë nga flakët. Situata është shqetësuese, veç sigurisht djegjes së betorinave edhe sa i takon në qytetin e Vlorës, ku duket se drejtimi i erës, i cili ka pasur kryesisht jugun, ka bërë që të gjithë tymin dhe të gjitha ato se çfarë ka shkaktuar dhe ka nxjerrë në sipërfaqe ky djegje mbeturinave të kalojnë dhe të pushtojnë në një farë mënyre edhe qytetin e Vlorës. Pra shqetësuese të gjithë situata është bërë edhe për qytetin. Ndërkohë që sa i takon vend grumbullimit të mbetjeve për të rikthyer edhe një herë, ka nisur që prej orës 15 në kohën kur janë angazhuar punonjësit e forcave të zjarfikse, gjithashtu të ndërmarrjes së shërbimeve publike në bashkinë e Vlorës për të fikur këtë zjarr, mirë po, sikurse e përmenda pak më parë, nuk ja kanë dalë, qoftë edhe për vështirësinë që shkakton në terreni. Janë në disa metra thellësi vend grumbullimi mbetjeve të cilët vendosen heri pas here mbi njëra tjetrën, të paktën tojet e mbeturinave që mbiten në qytetin e Vlorës dhe që janë kryesisht mbetje urbane, dhe zjarri tashmë ka depërtuar në thellësi të këtij vend grumbullimi të mbetjeve. Kjo e bën të vështirë ndërhyrjen, ka qenë një tentativë pas sukses e shërbimit të zjarfikses të Vlorës, të cilët në fakt edhe vetë ekspertët e kanë deklaruar më herët që ndërhyrja me ujë do të ishte e pamjaftueshme për shkak se zjarri gjendet në thellësi. Ndërkohë që e kemi thënë edhe më herët, është gjetur një tjetër zgjidhje tashmë për të hedhur mbetje inerte dhe apo rërë në vatrat ku zjarri është aktiv, si vetëm mënyrë për të neutralizuar dhe për të minimizuar në një farë mënyrë flakët. Megjithatë, edhe pse janë angazhuar, sikurse përmenda, të gjitha mjetet e rënda të institucionit të bashkisë së Vlorës, ndërkohë që kanë ardhur gjithashtu në mbështetje edhe mjetet e rënda nga institucione shtetërore të qytetit, duket se sërish është e pa kontrolluar. Ndërkohë që ka patur një sër drejtuesish institucional të Vlorës, ata të cilët kanë britur, por ka qenë sikur se thash e gjithë tentativa deri në këto momente e pamjaftueshme për të neutralizuar dhe për të fikur të gjitha plakët. Sigurisht angazhimi do punon dhe vazhdon dhe sipas drejtuesve të gjendur pikërisht në vend grumbullimin e mbetjeve do të vazhdojë puna për fikjen e këtij zjarri edhe përgjatë të gjithë orëve të natës, ndërkohë që pritën për forcime kanë kërkuar mbështetje edhe nga institucionet qendrore të vendit. Dhe sigurisht në bazë të këtyre përforcimeve të kërkuara pritet që situata të normalizohet së shpejti. Megjithatë, sikurse thash, me gjithë angazhimin e deritanishëm, pritet që të vendoset nën kontroll. Ajo se çfarë ka ndodhur dhe se çfarë ndërmarrja e shërbimeve publike ka bërë deri në këtë moment është ndarja me parcela e pjesës së fushës së mbeturinave të qytetit Vlorës. Pra ndarja me parcela duke neutralizuar dhe duke kontrolluar në një farë mënyre të gjitha të parcel ku zjarri tashmë ka rënë. Dhe është duke punuar pikërisht në atë parcel ku zjarri ka rënë herët, ku zjarri është aktiv dhe sigurisht vetëm shpresë dhe me atë të çfarë kanë punuar dhe kanë kërkuar të gjithë punojësit është që zjarri të mos kalojë në pjesën tjetër të fushës të grumbullimit të mbetjeve. Situata duket problematike, megjithatë dhe dua të kujtojmë në fakt është e njëjta situatë në të njëjtën periudhë në javën e fundit të korrikut, ajo e cila ka ndodhur edhe vitin e kaluar. Pra javën e fundit të korrikut edhe vitin e kaluar ka pasur zjarre të mëdha, të cilat kanë zgjatur me ditë të tëra në qytetin e Vlorës, pikërisht në këtë vend grumbullim të mbetjeve, ndërkohë që njëta situatë duket se është përsëritur. Edhe pse duhet përmendur që njësër nga masat që institucioni bashkisë Vlorës ka marrë për monitorimin e kësaj zone dhe të këtij territori, ka qenë edhe ruajtja me policinë bashkiake 24 orë të gjithë territorit të vend grumbullimit të mbetjeve, por sërish zjarri nuk ka mundur që të mbahet jashtë kësaj pike të grumbullimit. Sipas autoriteteve, është njëherë pasershme në fakt dhe është përsëritur dhe thirrja e tyre dhe sigurisht edhe dronësimet dhe akuzat e institucioneve vendore, të cilët akuzojnë
se këto zjarre janë të vendosura qëllimisht dhe janë zjarre të shkaktuara nga dora e njeriu. Mirë po, as për vitin e kaluar dhe sigurisht as për këtë vit, në fakt është i pari zjarri këtyre përmasave për vitin që po flasim, por nuk ka patur as vitin e kaluar persona të proceduar apo persona konkret të cilët të shpalleshin në kërkim apo të ndiqeshin penalisht sa i takon në zjarrvënies në pikën e grumbullimit të mbetjeve. Megjithatë, shpesh ka pasur hetime të nisura nga policia e Vlorës dhe jo vetëm nga policia dhe prokuroria në këtë rast, dhe të paktën fjalën e tyre i kanë qenë gjithmonë të ashpër sa i takon atyre të cilët do të identifikoheshin si zjarrvënës të kësaj pike të vend grumbullimit të mbetjeve, edhe për shkak të gjithë dëmit që shkaktohet, jo vetëm në mjedis, jo vetëm në ndotjen e mjedisit dhe ajrit për gjithë qytetarët e Vlorës, por edhe sa i takon sezonit turistik. Megjithatë, për të rikthyer edhe një herë, nuk ka patur persona të arrestuar për këtë vend grumbullim. Ndërkohë që për ditën e sotme, sipas vetë drejtuesve të policisë, të pyetur na kanë deklaruar se menjëherë pas të shuarve të flakës dhe sigurisht kanë nisur puna në fakt efektivëve në teren në pyetjen e të gjithë personave të cilët kanë për detyrë monitorimin dhe ruajtjen e kësaj pike, dhe pritet që pas shuarjes së flakëve sigurisht puna e policisë intensifikohet dhe të kemi edhe persona të cilët do të jenë përgjegjës sa i takon zjarrit në pikën e grumbullimit të mbetjeve. Pasi tekstojmë edhe një herë dyshohet dhe ka dyshime të forta që këto zjarre të jenë të qëllimshme. Edhe për faktin se vatrat e zjarrit lindin në të njëjtën kohë në vende të ndryshme të pikës të grumbullimit të mbetjeve. Megjithatë, monitorimi nga ana e policisë bashkiake ende nuk dim nëse janë pyetur apo se cilat kanë qenë deklaratat e tyre. Policia, sikur se thashë, është angazhuar, por më primare për momentin që flasim është sigurisht angazhimi i gjithë institucioneve që vazhdojnë të gjenden në teren, vazhdojnë të gjenden në pikën e grumbullimit të mbetjeve për të punuar për neutralizimin e flakëve. Dëmi dhe sigurisht i shkaktuar kryesisht ka qenë edhe tek banorët dhe turistët, të cilët janë dëshmitarë në një farë mënyre të gjithë ndotjes që po shkaktohet si pasoj e djegjes të këtyre veturinave. Afrovita, të falenderoj për të gjitha detajet dhe çdo informacion të detajuar që ke përcjell për ne në RTS 24 edhe në këtë orë. Faleminderit.